Presidenti Ilir Meta në rrjetet sociale shpreh se ditën e hënë do të propozojë idenë konkrete për referendumin. Në postimin e tij të plot, presidenti Meta shkruan: "Të dashur qytetar, ja çfarë ka vendosur populli shqiptar në referendum për kushtetutën, ne në 150. Populli nëpërmjet 50.000 shtetasve me të drejtë vote ka të drejtën e referendumit për shfuqizimin e një ligji, si dhe t'i kërkoj presidentit të Republikës zhvillimin e referendumit për çështjet e një rëndësie të veçantë. 2. Kuvendi me propozimin e ju më pak se 1/5 të deputetëve ose me propozimin e Këshillit të Ministrave mund të vendosë që një çështje ose një projekt ligji një rëndësie të veçantë të shtrohet në referendum. 3. Parimet dhe procedurat për zhvillimin e referendumit, si dhe vlefshmëria e tij, parashikohen me ligj. U bën 21 vjet që klasa politike nuk nxjerr ligjin për zbatimin e këtij detyrimi kushtetues për të bërë të pamundur ushtrimin e demokracisë direkte, por tani nuk ka më tolerim dhe as justifikime. Kjo klasë politike di vetëm të thelloj krizat dhe mos të mbajnë përgjegjësi. Ajo nuk një dialogun politik, interesin publik dhe kombëtar. Ndaj tani çdo gjë për t'ia dhënë fjalën sovranit përmes referendumeve. Çfarë keq që gjeti Zvicrën nga referendumet? Le të pushojmë sot e nesër dhe të hënën do t'ju propozoj ide konkrete për referendumin, përfundon reagimin e tij presidenti Ilir Meta.